Atëherë, nesër kemi një përballje relativisht me kundërshtarin direkt, atë që rivalizojmë për titull me Kuksin. Dihet që Kuksi nuk ka asnjë humbje dhe ka bërë një kampionat shumë të mirë, ndodhet në vendin e parë me merit, por që besoj që edhe neve i kemi të gjitha mundësitë, pavarësisht se jemi 2 pikë larg, nëse duam që të vazhdojmë rrugën për objektivin final. Natyrshëm që në këto përballje direkte bonusi është për vetë faktin se pikët që merren ja heq kundërshtarit. Do të thoja që Kuksi nuk ka asnjë humbje, por duke hequr dorë nga modestia dhe Skënderbeu që u drejtoi nga 2017-a nuk ka asnjë humbje. Kështu që të dy ekipet do rivalizojnë fort nesër, por që ne do kemi respekt për kundërshtarin, por këtë respekt duhet ta kenë dhe ato kërshi nesër, sepse virtualisht nga 2017-a jemi në vendin e parë, nuk kemi asnjë humbje dhe jemi 2 pikë përpara Kuksit. Realisht çfarë po ndodh me këtë sende? Sepse ne prisim që pas 5 fitore rallit të shkonim në 7 fitore rallit. Këto dy barazime të fundit, çfarë shqetëson ndajën më shumë? Përveç mosmarrjes së rezultatit, besoj që nuk ka asnjë gjë për të shqetësuar, sepse në këto 7 takime ne kemi marr 5 fitore dhe 2 barazime, dhe ajo që nuk më shqetëson është fakti sepse në të gjitha përballjet kemi qenë më lart se sa kundërshtari. Ta e unë përmej filozofin, edhe filozofin tuaj, për të ndryshuar grupin në varësi të ekipit në cilin juaj. Në 5 ndeshjet e para të kësaj fazës së tretë, po thuaj se grupin i keni patur standard, po thuaj se jeni në grup. Në 2 ndeshjet e fundit, në 2 barazime ju keni lëvizur me grupin. Në lëvizjen e parë ka ardhur për shkak të kartonave të Micit, ndërkohë që lëvizja me ekipin e Tiranës nuk ka qenë për shkak kartonave, por duhet për shkak të kundërshtarit. Ju ka rezultuar kë fakti lëvizja që keni kryer për shkak të kundërshtarit e sakt, kjo që keni kryer me ekipin e Tiranës? Atëre, e para ishte ajo që thatë ju që ishim detyruar sepse kishim mungesat të Micit dhe bëm spostime në formacion, ndërsa me Tiranën ishte për njëti kontingent që do të thotë që ajo 11 që e ka filluar këtë 2017 është prezentuar mirë dhe nuk ka pse ndryshon në formacioni. Rezulton pozitiv edhe faktin me ndryshimin me Tiranën, sepse përveç dy golave të psuar në goditje standarde, ekipi kundërshtar nuk ka goditur asnjëherë portën tonë. Neve në 80% të rasteve kemi qenë që zotronim edhe territorin dhe në zonat rrezikshme të kundërshtarit, kemi pasur situatat tona. Ekipi ka qenë shumë i ekuilibruar, sepse kur sulmon me forcat shumta dhe merr pak kundërshtim nga kundërshtari, do të thotë që gjithçka ka shkuar mirë përveç asaj që neve ishim apo kishim objektiv që ta merrnim 3 pikshin dhe e vetmja gjë ishte mosmarrja 3 pikshit. Ndërsa në ndeshjen për sa i përket ndeshjes ne kemi analizuar edhe me video dje me ekipin, kemi parë që kemi prodhuar lojë, kemi pasur goxha ekuilibër dhe kemi pasur shumë situata të rrezikshme përpara portës, plus edhe faktin që nga dy herë në dizavantazh kemi arritur që ta mos prishim lojën tonë dhe kemi arritur që të barazojmë rezultatin, por quhet në thonjza që një hap falso sepse objektivi vetëm i Skënderbeut si në çdo ndeshje është marrja e 3 pikësh. Nisur ose më saktë rrit pak tek filozofia jote në partitë kundërshtarit. Jo, absolutisht fare, nuk është filozofia imja që në raport me kundërshtarin të ndryshojmë lojën, sepse neve mendojmë që jemi më mirë se sa kundërshtari, pra e para duhet të imponojmë ne lojën tonë, por natyrshëm që brenda strategjisë një ndeshje ka edhe kush janë pikat e forta të kundërshtarit që Në këtë sens mund të quhet ajo pjesa që në varësi të këtyre mundet që të ndryshojë ndonjë që quhet ndryshim taktik ndonjë pjesë dhe lojtarëve të formacionit. Kjo do të thotë se e ke dhënë në minuta parë Romuri, për në kamë gjatë është Muzak dhe jo James? Të them të drejtën, parësisht e kam thënë dhe herë tjera që ekipi e merr vesh që në ditën e parë të sërvitjes se kush mund të jetë 11-ja bazë,
por që do të toja që Rumunia nisë nga fillimi, nërsa pjesën tjetër nuk mund e ta deklaroj sot, sepse mund tjetë një, po themi, element që mund të shfrytëzoj edhe kundështari. Për te që nuk do të futem detaje, sepse tash mund tjetë një informacion i mirë dhe për kundështarin, se, po do të toja që Kuksi ka individ që duhet t'i kesh në vëmëndje gjatë gjithë kohës, ka mënyrën e lojës vetë, ndërtimit të lojës, një forcë tjetër është ana psikologjike që nuk kanë pësuar humbje deri tani, por që kanë dhe ato pikat jo të forta që neve kemi studiuar bashkë me ekipin, sot do t'i trajtojmë edhe me analizë me video, kemi ndërtuar seanca servitore për të forcuar ato pjesë të mirë që kemi neve, kemi shfaqur gjatë këtyre 7 javëve, por që duke pasur parasysh edhe dobësitë që ka kundështari, mendoj që nesër t'i realizojmë në ndeshje dhe që të dalim me sukses në fund fare. Nga sa kemi mësuar dhe në të momente, në ekipet të mëdha, është Sali nesër të qenë në formacion? Është e vërtet, Sali është tërvitur, por është tërvitur me plan individual për shkak të një dëmtimi që ka pasur. Ajo që e vënë dyshim faktin që duhet të filloj nesër nga fillimi apo jo, është sepse Sali vjen nga dy golat shënuar me Tiranën dhe vjen nga një lojë shumë e mirë, jo vetëm për realizimin e këtyre dy golave, por që ka pasur një lëvizshmëri për gjatë 90 minutëve. Dhe që do të thotë, më fal, që do të thotë që nëse sot do të ketë përmirësim të situatës shëndetësore të tij, patjetër që mund ta filloj nga fillimi. Një përballje që mund të cilësohet, një përballje me Aron Tikën? Natyrshëm që ka brenda përballjet me rivalet direkt, kanë brenda edhe luftën direkte për titull, por nuk do të thoja që ndeshja nesme vendos gjithçka sepse ka dhe shumë pikë në lojë. Gazdemi Trajnerit, presidenti Partizanit, ka deklaruar që Kuksi mund të jetë poshtë. Sigurisht janë opinione personale, përdesa është në presidenti një ekipi, mua si trajner nuk më takon që t'i trajtoj fjalët e tij, por shpresoj që t'i dali fjala dhe ndoshta kjo do ishte pozitive për ne. Ne duhet bëjmë lojën tonë, duhet fokusohemi tek ndeshjet tona, sepse nëse do shpërndahemi edhe me deklarata të tjera, qoftë pozitive kashinesh, qoftë jo pozitive, do të thotë që humbim përqendrimin në garë dhe nuk është në të mirën tonë. Da, më falni, profesor, Kabir, në çonse nuk do të jetë Salihi në lojë, rikthehesh te 4-4-2? Për të mos personalizuar, gjatë kësaj jave kam parë edhe në shtypin e shkruar që duhet të ndryshoj vendosja e Skënderbeut. Atëherë unë po të them që nuk ka rëndësi vendosja e ekipit në fushë, sepse është pozicioni statik i lojtarëve. Ajo që është kryesore është manovra, qoftë në fazën e sulmit, qoftë në fazën e mbrojtjes. Neve nuk do ndryshojmë nga vendosja, por do ndryshojmë manovrën. Bën që tjetë me izoluar në repartin e sulmit nga kundërshtarët. Nga kundërshtarët dhe nuk e gjendot rolin me lehtësi. Unë këtë prega pak më parë, që nuk ka rëndësi se vendosesh, parësisht në vendosjen tonë kemi tre sulmues deklaruar, që janë Sali, James dhe Latifi që ju përmendët. Mund të luash edhe me një sulmues, por që në fazën përmbysje të aksionit ta përfundosh me 6-7 lojtarë dhe mund të luash me 3 sulmues dhe në fazën përmbysje ta përfundosh vetëm me 3 lojtarë. Pra nuk ka të bëj skema, por ka të bëj manovra me cilën finalizohet sulmi, ai që quhet sulm agresiv dhe me sa veta shkon në zonën e kundështarit. Kjo është më e rëndësishme për ne sesa se si do vendoset, po natyrshëm që neve në vendosje kemi marrë parasysh që të marrim maksimumin e secilit lojtar, por pa prishur ekuilibrat në grup.
Deri në këto momente janë shitur edhe 2000 bileta, ka një interes shumë të madh nga tifozët dhe nesër pritet që stadiumi të jetë në kapacitet maksimal. Faleminderit të gjithëve.